Ambasadori gjerman Peter Zingraf komenton deklaratën e kryeministrit Edi Rama, bërë 3 ditë më parë në Berlin, ku tha se nëse në qershor për Shqipëri nuk hape negociatat nga vëndet e bashkimit Europian, do të kërkojnë darjen nga Maqedonia e Veriut. Zingraf thekson se Maqedonia e Veriut e meriton të pritet. Fakti që një çështje mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë ndërhyri në këtë proces ishte befasi për ne. Në vitin 2020, Maqedonia e Veriut u desh të priste Shqipërinë në kontekstin e procesit të integrimit dhe tani kemi situatë të ndërsilt. Të gjithë po punojnë me një farë presioni që të shmangen dhe të menjanohen këto pengesa që dalin rrugës. Presidenca franceze është e gatshme që në terma fatshkurtër kohor të thras konferencën e parë ndërqeveritare. Mendoj që Maqedonia e Veriut e ka merituar të pritet dhe të tregohet solidaritet ndaj saj. Ai foli dhe për situatën e Partisë Demokratike. Partia Demokratike të gjej vetveten të bëhet parti efektive, se zgjedhjet e ardhshme janë pranë verën tjetër. Ne do kishim dëshirë që të zhvillohen procese transparente brenda për brenda PD-s dhe shpresojmë të gjendet një zgjidhje politike sa më e përshtatshme. Mendoj që partia ka nevojë për një udhëheqje të orientuar drejt së ardhmes dhe do ishte me vend të flisnim rreth përmbajtjes dhe jo personave të caktuar. Këto deklarata u bën gjatë vizitës dyditore të ambasadorit në qarkun e Korçës. Ai u njoh me curinë e investimeve gjermane, një prej të cilave është dhe landfilli i Maliqit, në të cilin grumbullohen mbetjet e bashkisë së Korçës, Maliqit, Pogradecit dhe Devollit. Së shpejti edhe bashkia e Kolonjës dhe Pustecit do t'i depozitojnë mbetjet këtu. Investimi 4 milion euro garanton menaxhimin e mbetjeve për 35 vjet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.